Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Newsline. Unë jam Elisa Gjerani, së bashku do t'jemi në Vim. Një incident i rëndë diplomatik, por me shumë pasoja, është shmangur në minutën e fundit pasi protokolli qeverisë kurti fillimi është përjashtoj nga fjalimet e festës së çlirimit të Kosovës presidentin e Shqipërisë Bajram Begaj. Ministria jashme ka thirrur për t'i kërkuar llogari dhe nga kjo thirrje dhe ndërhyrja e presidentes Osmani ka bërë që fjalimi i presidentit Begaj të rikthehej në protokollin e festës. Shqipëria priti mbi 1 milion bashkëpatriot në mars qershor 1999 në kulm të luftës në Kosovë. Incidenti është më i fundit në përplasjet e Albin Kurtit me Shqipërinë. Ndonse na ndan më pak se një javë nga 25 vjetori i çlirimit të Kosovës, qeveria e këtij vendi nuk ka ende një agjencë zyrtare përfundimtare. Burime për ABC News citojnë se mes presidentes Vjosa Osmani dhe kryeministrit Kurti ka patur mosmarrveshje për këtë organizim dhe po punohet për të arritur një dakordsi. Pjesë e diskutimeve ka qenë edhe Shqipëria. Kjo pasi fillimisht qeveria e Kosovës nuk ka përfshirë asnjë të ftuar nga autoritetet shqiptare, por më vonë është njoftuar pjesëmarrja e presidentit Bajram Begaj, i cili do të mbajë një fjalë përshëndetëse në kuvendin e Kosovës në 12 qershor. Ndonse të paqartë në njoftimet zyrtare, Këshilli Organizativ i Ceremonisë ka njoftuar se do të ketë kufizime në pjesëmarrje, si dhe të ftuar. Fjalim do të mbajnë vetëm dy delegatë të huaj, emrat e të cilve nuk janë bërë ende publik. Ndërkohë gjatë këtyre ditëve ka patur debat dhe për logon e publikuar nga Albin Kurti në nderë të 25 vjetorit të çlirimit të Kosovës, që është cilësuar si një logo monoetnike që ndan komunitetet, kur duhet t'i bashkoj ato. Vitin e shkuar në fjalën e tij në kuvendin e Kosovës për 15 vjetorin e pavarësisë, presidenti Bajram Begaj nuk krijoi ndasi mes Shqipërisë dhe Kosovës, duke i quajtur një, por këtë vit është dashur një ndërhyrje e fortë nga Ministria e Jashtme. Burime diplomatike konfirmojnë për ABC News se ambasadori i Kosovës në Tiranë është thirrur në ministri, ku është mbajtur disa orë. Ati thuhet se i është kërkuar arsyeja për Shqipërinë, e cila si vendi janë priti nga marsi në qershorën të 1999 mbi 1 milion shqiptar vëllëzër, si refugjat lufte shkaktuar nga aksioni i spastrimit etnik i Miloševićit, është injoruar në këtë mënyrë nga protokolli i qeverisë së Kosovës. Me njëherë më pas, përfshirë në ndërhyrjen e presidentes Osmani, emri i Bajram Begajt është rikthyer në listën e folësve, por incidenti shënohet në radhën e përplasjeve mes Tiranës e Prishtinës, me vetëm një përgjegjës dhe fajtor, Albin Kurtin. Seli Berisha dhe kërkesa e tij e përsëritur për t'u kthyer në grupin kuvendor të Bardhit ka sjellë përplasje dhe shenjat e para të prishjes përfundimtare të dakordsisë në kuvend. Flamur Noka është përjashtuar pasi kërcënoi kreun e kuvendit Nikola, ndërsa jashtë Sali Luzha dhe Klevis Balliu i prim protestës së dhunshme të një numri të vogël protestuesish. Berishës i kanë mbetur dhe dy javë deri në djegjen e mandatit parlamentar, ndërsa të hënën në zgjyqin në apel për vulën. Sali Berisha rindezi tensionin në parlament pas paqes së vendosur në fillim të marsit mes majorancës e opozitës. Nuk ishte prania e tij, por vetëm emri që e risollën demokratët e grupit të tij sërish në parlament, dy javë para se të bie gongu i 6 muajve mungesë në seans për shkak të arrestit shtëpiak. Dhe ju keni për detyrë jo vetëm ta lexoni, por ta reflektoni atë kërkesë. Ka një rast i cili është përjashtuar nga grupi parlamentar me vendim të Partisë Demokratike dhe duhet që të futet në grupin parlamentar, po me vendim Partisë Demokratike. Krye parlamentari Elindita Nikola nuk ndryshoi qëndrim që Berisha të vijoj të jetë jashtë grupit parlamentar demokrat, pavarësisht një kërkese të ribërë nga anë foltores, që mban datën 29 maj, por që askush këto ditë nuk ishte folur për të. Kush ka dalë me vendim partije nuk mund të futet me vendim grupi. Po, ti e përfaqësuesi një non grate atëre, më qenëson jam. Ti e përfaqësuesi një non grate, po. Nikola se ka që pranoj ndryshimet të tjera, që prekin grupin e Lulzim Bashës. Në kryesin e grupit parlamentar janë bërë ndryshimet si më poshtë, në kryetar Ervin Saljani, në kryetar Albana Vokshi, zë dhe në sekretar Ina Zhupa. Kreu i PD-së së Vulës nuk ishte në seancë, asaj dhe asnjë prej të tyre. Grupi i rithemelimit rikthe u zhurmën edhe për një kërkesë të tyre,
për mocion me debat. Atëre kërkesa nuk miratohet. Kartonët e kuq të majorancës e rrëzuan mocionin, që u iniciua pas dokumentarit të Rai 3. Po të kesh respekt për Shqipërinë dhe shqiptarët, nuk përdor gjuhë denigruese mbështetur vetëm mbi thashë themnaj. Vetëm mbi thashë theme. Flamur Noka do të jetë sërish i ndëshkuari. Do vijoj me masat e tjera që ja kërkoi sekretariatit etikës. Paralelisht me tensionin në parlament, rithemelimi protestoi me djegë gomësh në hyrje të sallës parlamentare. Një protestë e cila vjen pak ditë para se gjykata e apelit do të duhet të vulos fatin e logos së PD-s. Teksa në kuvend zhvilloi seanca plenare jashtë oborrit, një grup i vogël simpatizantësh të rithemelimit dhe Partisë së Lirisë dogjën disa goma makinash në një protestë që e thirrën kundër qeverisë dhe ku kërkuan lirinë e Sali Berishës. Turbimin e filluan me akte dhune duke shtyrë policët dhe bërë gardh para kuvendit dhe duke hedhur sende të forta në drejtim të tyre. Ashtu si në protestat e fundit para Bashkisë së Tiranës, mbështetësit e Berishës dhe Ilir Metës vijuan me të njëjtin skenar, duke djegur dy grumbuj me goma. Forcat e ndërhyjes së shpejtë tentuan që të shuajnë flakat me fikse zjarri, por u sulmuan nga protestuesit me sende të forta. Për rreth 2 orë, tymi dhe bloza çliruar nga gomat e djegura mbuloi zonën para oborrit të kuvendit. Protestuesve që tentuan të çajnë kordonin e policisë duke synuar hyrje në ndërtesën e parlamentit, u prindte Klevis Balliu dhe Sali Lusha. Gjatë protestës, policia shoqëroi dy persona që arritën të kalojnë perimetrin e krijuar nga uniformat blu. Pas rreth 2 orësh, protesta u mbyll, ndërsa oborri para hyrjes së kuvendit u kthye në vend ngjarje. Një grup ekspertësh mblodhën provat, ndërsa policia ka nisur një hetim për identifikimin e personave që ushtruan dhundaj efektivëve. Gjykata la të pandryshuar masat e sigurisë për policët e rinë, siç merrnin rishfet për të kaluar në vende të BE-s persona me probleme. Skema u zbulua përmes telefonit të një të arrestuari që ndërmjetësonte me një nga efektivët për kalimet e kundralishme. Gjykata e Tiranës kale në fuqi masat e sigurisë për të punonjës të komisariatit të rinësit, si dhe për shtetasin e Neo Sulejmani, arrest në burë në mungesë, u caktua për Briken Terziun, me detyrë ndihmës specialist, kontrollor në aeroportin e Rinasit, i dyshuar për korrupsion. Edhe për Eneo Sulejmanin, u caktua e njëjta mas, ajo e arestit në Burg, ndërsa në arest shtëpije do të qëndrojnë efektivet e tjerë, Sokol Gjigja, Ermal Mesi, Arsi Drini, dhe në të njëjtën kohë hetimi do të vijojnë në gjendje të lirë për Ylli Prençin, Rei Shajtollin, Enkis Aliajn dhe Argil Hasën. Si pas prokurorisë Eneo Sulejmanin që dispononte një agjensi udhëtimesh, në bashkëpunim me Tereziun, apo edhe efektivet e tjerë në këmbim të rishfetit, ju lehtësonte lëvizjen qytetarëve të ndryshëm, të udhëtoni në drejtim të vendeve të bashkimit evropian, edhe për ata që kishin probleme. Nga ana tjetër, Sulejmani kërkoi në gjykat mas më të lehtë sigurie, por kjo kërkesë u rrëzua. Ai gjithashtu mbahet i arrestuar për trafikimin e 1 kg kokainë, ndërsa nga zbërthimi i celularit u zbulua edhe aktiviteti kriminal me udhëtarët nga aeroporti i Rinasit. Nga ana tjetër, disa punonjës të policisë pretenduan në gjykatë se shkeljet që ata kanë kryer janë të karakterit administrativ dhe jo të atij penal. Ndërkohë, bisedat e zbardhura nga prokuroria rezulton se efektivët e dyshuar kërkonin të dhëna rreth qytetarëve në sistemin Teams, ndërsa bisedonin edhe për shumat e parave që ata duhet të paguanin në mënyrë që t'u lejoaj udhëtimi. Reja nga Nepali, që u godit nga një motor në Berat, por merr ndihmë mjekësore në spitalin e traumës, turistja u aksidentua pasi po kalonte rrugën, kurse 20 vjeçari që drejtonte motorin me shpejtësi përplasi duke i shkaktuar dëme të rënda në fytyrë. Mjekët e qendrës së traumës thotë se një në 3 raste që paraqiten është viktimë e një aksidenti automobilistik. Policia e Beratit arrestoi 20 vjeçarin që të mërkurën përplasi me motor një turiste nga Nepali. 33 vjeçaria u godit ndërsa apo kalonte nga njëra anë rrugës në tjetrën. Ajo ka marrë dëmtime në fytyrë, hundë dhe nofull, por ndodhet jashtë rrezikut për jetën dhe po trajtohet në shërbimin e neurokirurgjisë në spitalin e traumës në Tiranë.
Pacientët që pareqiten çdo ditë në urgjencën e këtij spitali janë shtuar. Traumat janë të ndryshme, por në 20-30% të rasteve shkak janë aksidentet rrugore. Para 3-4 muajsh, domethënë kemi qenë diku rreth 150 vjet në ditët, mesatarisht. U bë 2-3 muaj që ne e kalojmë 190 në ditë. Kjo për vetë faktin, sepse e para është shtur jashtëzakonisht lëvizja e njerëzve, sidomos në ditët e pushimit, dhe pjesa numër 2 të paktën me nga mënyra se si pyesim ose të tjerë, ka shkelje flagrante të rregullave të qarkullimit. Përdorimi i alkoolit në rastet ose ka edhe rast personat që janë të droguar, domethënë që sjellin pasojë fatale jo vetëm për vete, por edhe për njerëzit e tjerë. Kryesisht janë pacientë në moshë të mesme, një pjesë e të cilëve ka nevojë për ndërhyrje kirurgjikale dhe shtrim në spital. Nga trauma pasojat janë të paparashikueshme, që mund të jenë invalidizuese për gjithë jetën ose humbje jetë në shumë në disa raste. Shpesh herë, domethënë numri i pacientëve që shtohen në rreth ke 25-30 në ditë. Nga i herë shkollë 35-40, numri shumë i madh për një spital si ne, domethënë afërsisht shtrohet një pavion në ditë. Domethënë me persona të cilët kërkojnë ndërhyrje, kryesisht ortopedie, domethënë. Reabilitimi për shumë prej tyre sipas mjekëve kërkon kohë, duke i shtuar kështu kostove shëndetësore dhe ato financiare. Të tjera detaje kanë dalë në dritë përsa i përket ngjarjes së raportuar nga policia vetëm rreth 60 minuta më parë në Dhërmi, ku dyshohet se dhëndri i pronarit ku punonte 31 vjeçari si recepcionist ka mundur ta qelloj ato. Për të tjera detaje Elton Nika ndodhet në Dhërmi dhe pranë hotelit. Elton, të përshëndes, cilat janë detajet e reja që ke mundur të mësosh edhe me mbërritjen tënde aty pranë, nëse ke pasur mundësi të kontaktosh me personat përkatës për të kuptuar më shumë lidhur me dinamikën e kësaj ngjarje të rëndë. Në fakt jemi pikërisht në vend në ngjarjes në zonën e Dhërmirut, shumë pranë hotelit ku edhe ka ndodhur ngjarja e rëndë, pas informacionit për cilla edhe nga policia Vlorës në këtë zyrtare. Mund të themi që deri në këto momente, ajo që është e konfirmuar nga policia, të referuar pamje filmike të siguruara nga vetë Blutë e Vlorës, është se shtetasi Geraldo Sheu ka qëlluar ndaj 31 vjeçarit me armë zjarri, por deri në këto momente nuk ka ende gjetje të 31 vjeçarit apo trupit të ti. Ajo që dihet nga policia është vetëm fakti që ndaj tij qëlluar me armë zjarri pikërisht nga shtetasi Geraldo Sheu, ndërsa Eraldo Nobruzi punonte si recepcionist në hotelin i cili ishte në pronësi të vjerit të Geraldo Sheu. Pra ky ishte dhëndri i pronarit të hotelit. Ajo që dihet deri në këto momente dhe që janë dyshimet e forta dhe ku punohet edhe në bashkëpunim me policinë greke është se pikërisht Geraldo Sheu të jetë larguar në drejtim të Greqisë me njërë pasi ka kryer këtë ngjarje dhe pikërisht nga ajo që konfirmon edhe policia Vlorës është duke u punuar dhe duke bashkëpunuar edhe me policinë greke për të bërë të mundur identifikimin e Geraldo Sheu të në tokën greke dhe në pasa pse jo edhe arestimin e ti. Do të ndalë që në disa detajnë cilat kemi mundur të sigurojmë, të paktën nga burimet të policisë më është konfirmuar që ka qenë një telefonat e mbritur në polici që ka nisur indicjet e kësaj të fundit për të kryer hetimet pikërisht në hotelin ku edhe ka ndodhur ngjarja. Më pas në brendësitë e hotelit janë gjetur gjurmë gjaku, çka ka bërë që policia të dyshonte se kishin të bëjnë me një ngjarje të rëndë. Janë shoqëruar një numër i konsiderueshëm personash, të paktën deri në këto momente 29 të tillë për të marrë informacione rreth asaj që çfarë mund të ndodhë, motivit të ngjarjes apo edhe informacione të tjera të cilat mund të ndihmojnë. Kjo jemi duke ndjekur edhe foton e siguruar nga BC News i lidhur me autorin e dyshuar të vrasjes së 31 vjeçarit, përkatësisht të Geralt Shehu. Po përsa i përket konstatimeve të policisë që mund të jetë qëlluar ndaj recepcionistit 31 vjeçar, ka ardhur kjo si pasoj e këqyrjes së kamrave të sigurisë, Elton? Janë gjetur pamjet filmike, janë parë pamjet filmike nga vetë policia dhe aty është ndaj recepcionistit është qëlluar me armë zjarri pikërisht nga shtetasi Geralt Sheu. Ajo që nuk di ende policia deri në këtë moment dhe nuk mund të themi për deri sa nuk është gjendur ende recepcionisti apo trupi i tij nëse është vrarë apo
mund të jetë çuar diku tjetër edhe nga Gerald Çeo. Kjo mbetet ende një enigmë për të zgjidhur edhe nga vetë uniformat blu, po të shkojnë pas krave të mi, janë forcat e policisë cilat vijojnë të qëndrojnë pikërisht shumë pranë hotelit ku edhe ka ndodhur ngjarja. Normalisht policia është duke kërkuar bashkëpunimin e çdo lloj personi për çdo lloj informacioni të mundshëm për të bërë të mundur pse jo identifikimin e autorit të ngjarjes, kapjen e tij, pasi në këtë mënyrë do të kishte edhe më shumë informacion edhe rreth motivit të ngjarjes, rreth fatit 31 vjeçari të recepcionistit të hotelit, por edhe detajet e tjera të cilat do ta ndihmonin vetë policinë pikërisht në zbardhjen e kësaj ngjarje. Nga ajo çfarë më është konfirmuar pak më parë nga policia, janë duke u kryer kërkime nga policia në zonën e Dërmiut, por dhe në zonat përreth, pikërisht për gjetjen e recepcionistit apo për fatin e recepcionistit i cili ishte me bënim në Tiranë dhe punonte pikërisht në hotelin i cili ku Gerardo Sheo ishte dhëndri i pronarit. Elton, nëse ke mundur të mësosh, është të marrë dëshmje e pronarit të hotelit, përkatësisht të vjerit, të autor të dyshuar të kësaj vrasjeje? E thashë pak më parë që është shoqëruar deri më tashmë 29 persona, mes tyre padyshim edhe pjesëtar të hotelit apo edhe pronar të hotelit. Normalisht janë informacione të cilat në këto momente mbeten shumë të rezervuara nga policia e Vlorës për të faktin sepse nuk dihet ende fati i recepcionistit të hotelit dhe motivi që mund të ketë çuar në goditjen me armë zjarri pikërisht nga shtetasi Gerardo Sheo ndaj shtetësit e rallë në Vruzi. Normalisht janë marë pyetje persona të caktuar, ata që ndodheshin brenda hotelit, pronarët, por edhe të tjerë persona, për të ndihmuar sa të pak policin apo grupin e timor të ngritur në zbardhjen e kësaj ngjarje. Normalisht janë informacionet e para, janë informacionet cilat janë marë për momentin nga policia, por naturisht që ajo që di tashmë policia është se Gerardo Sheo është larguar në drejtim të shtetit grek të pak nga gjithë dinamika e ngjarjes që ka arritur të bëj policia dhe normalisht po kërkon edhe ndihmën e policisë greke për identifikimin e Gerardo Sheut dhe fotot cilën e ka siguruar dhe ABC ishtë për cilë pa dyshim edhe policisë greke për identifikimin e autorit të kësaj ngjarje. Njëse si është ende herë për të folur lidhur me motivet e këti krimin, nëse a i vërtet ka ndodhur, ashtu si kurse dyshohet, por cila është pista më arsyeshme policisë së shtetit deri në këto momente, një ose dy të tilla? Motivi mbetet i paqartë. Një nga pistat e cila zakonisht mbetet kryesore nga policia apo shikohet nga policia në raste të tilla mund të jetë edhe ajo ndonjë ngrindje të mundshme pikërisht në recepcionistit dhe bashkëpronarit të hotelit pasi Gerardo Sheo është bashkëpronar në hotelin ku është vjeri i tij. Mund të jetë kjo një ngrindje mundshme, mund të jetë ndoshta një konflikt që mund të ketë ardhur për arsye të tjera, konflikti i çastit mes të dy personave që ka kapshuar më pas edhe në goditjen me armë zjarri ndaj recepcionistit. Normalisht, këto janë ato dy pistat e para në cilat po eton policia, një grindje e çastit apo një grindje që mund të ketë ardhur për shkaqe të tjera që mund të ketë ndodhur edhe ditë më përpara dhe ka agravuar pikërisht gjatë natës së djeshme. Gjithsesi, zona ku e pozicionuar ti ka një sër hotelesh, shtëpish dhe strukturash hoteliere. A do të mund, me sa ti ke mundur të mësosh lidhur me edhe kontaktet që ke në policinë e shtetit, nëse do të ketë një sekuestrim zinxhir të kamerave të sigurisë për të kuptuar edhe itinerarin, nëse trupi është lëvizur nga aty ose jo? Pa tjetër. Në momente dhe rëngjarët e tila, në çdo vend ku ka kamera të sigurie, ato do të sekuestrohen pikërisht nga policia, sepse janë indicje të cilat e ndihmojnë rrethushën policinë e Vlorës apo grupin e timore të kësaj ngjarje. Normalisht edhe për të parë itinerarin që të ndjekur Gerardo Sheo, apo nëse ka marrë trupin e recepcionistit, apo pse jo edhe mund të japë një indicje më shumë edhe rreth fatit të 31 vjeçarit, pra të recepcionistit të hotelit. Pasi në këto momente dim që është qëlluar me armë zjarri ndaj tij, por nuk dim ende asgjë për fatin e tij sepse kërkimet nga policia janë duke vijuar. Normalisht kamerat e sigurisë janë thatë shumë mirë, padyshim që janë një ndihmë shumë e madhe për grupin e timor dhe që do ta ndihmojnë mjetushëm për të parë çdo për ta ndihmuar në çdo lloj piste hetimi që mund të ngritet në këto momente policia.
Elton Nika, të falenderoj shumë për gjithë raportimin e kryer nga vend ngjarja, sigurisht do të kemi lidhje të drejtë për drejta me të tjera detaje në edicionet në vijim. Ndërkohë, shkojmë në një shkurtim të shkurtër, rikthehemi vetëm pas pak, qëndroni me ne. Njemi me të tjera zhvillime këtë verë nga thethi në Ksamil do t'jenë në shërbim të pushuesve 34 qendra shëndetësore, ato kanë filluar të hapen për të qenë në shërbim të pushuesve në plazhe deri në fund të verës. Në Vlorë është të shtuar një qendër në Jal. Këtë vit në Shqipëri pritet një numër edhe më i lartë vizitorësh, shifrat e fundit tregojnë se turizmi po kthehet në një motor lëvizës për ekonominë shqiptare. Prej një qershorit në zonat më të frekuentuara nga turistët janë hapur qendrat shëndetësore verore. Në rajonin e jugut këtë vit në shërbim të pushuesve janë 15 qendra, ndërsa të angazhuar janë 43 mjek dhe 59 infermier. Janë të shtrira përgjatë gjithë bregdetit të qytetit tonë, duke filluar që nga qendra shëndetësore Zvënec dhe deri te qendra shëndetësore Qeparo. Nisur nga numri lart i turistëve në Vlorë këtë verë, është shtuar një qendër shëndetësore në Jal. Të gjitha qendrat shëndetësore që kanë filluar procesin e punës janë pajisur si nga ana logjistike, nga ana infrastrukturore, nga ana e pajisjeve dhe mjeteve të punës dhe gjithashtu janë të furnizuar dhe me barna. Në këto ditë para vizitat tek mjekët kanë qenë të pakta. Kryesisht ka pasur pushues vendas, rreth 10% po themi 15% të vizitave përbëhen nga pushues të huaj. Në këtë qendër, ashtu si edhe në të tjerat, trajtohen vetëm rastet e lehta, ato më problematike të referohen në spital. Kryesisht mjekimin e plakëve, presim këto rastet e që janë të shpeshta në këto që janë në goditjet nga dielli, që ndodhin shpesh tek moshat e treta, rastet e dehidrimit. Këtë verë në të gjithë vendin, nga veriu në jug funksionojnë 34 qendra shëndetësore verore, që do të rinë hapur deri në 30 shtator. Dhe për të garantuar një sezon turistik veror të sigurt, policia shtetit ka shtuar masat, ministri i Brendshëm Taulant Balla nga Lezhë tha se policia është në gatishmëri për të përballuar një fluks të lartë turistësh për menaxhimin e trafikut dhe sigurinë rrugore. Policia shqiptare ka shtuar gatishmërinë për mbarvajtjen e sezonit turistik në të gjithë vendin. Nga Lezhë, ministri i Brendshëm Taulant Balla tha se Shqipëria po bëhet gati të presë 14 milion turistë. Sipas tij, policia duhet të fokusohet edhe tek siguria rrugore. Ajo që patëm në vitin 2023 duhet të vazhdojmë ta konsolidojmë edhe gjatë vitit 2024 me një fokus edhe sa i përket sigurisë rrugore. Mos harrojmë asnjëherë sepse trafiku i madh presim 14 milion turistë. Mos harroni që presim dhe 4.5 milion automjete. Do kemi në rrugët shqiptare. 4.5 milion automjete është realisht një operacion i vështirë për të garantuar rregullin, për të garantuar sigurinë në rrugë. Duke vlerësuar punën e uniformave blu, Balla tha se trajnimi dur financiar i punonjësve të policisë së shtetit mbetet një nga angazhimet kryesore të Ministrisë së Brendshme. Shumë shpejt në ditët e vijim do të pajiseni me kartën e kreditit përmes të cilës do të tërhiqni pagesat e ushqimit. 6 muajt e parë të vitit 2024 do t'i merrni në mënyrë të menjëhershme, pra të 6 muajt bashkë, dhe pastaj në secilët prej muajve duke filluar nga korriku, pagesën e çdo muaj, shtuar këtu dhe faktin që do të kemi dhe një rritje të pagës së punojësve të policisë. Turizmi është kthyer në një nga shtyllat më të rëndësishme të ekonomisë shqiptare gjatë viteve të fundit. Këshilli Botëror i Turizmit dhe Udhëtimit vlerëson se sektori i turizmit ka dhënë një kontribut të madh në ekonominë shqiptare duke krijuar më shumë vende pune se çdo vit më parë në histori. Pritshmëritë janë edhe më optimiste për këtë vit. Turizmi është transformuar në një nga motorët më të fuqishëm të ekonomisë shqiptare vitin e fundit, Këshilli Botëror i Turizmit dhe Udhëtimit. Në një raport të fundit thekson se sektori i turizmit në Shqipëri ka dhënë një ndikim të madh në ekonomi, duke krijuar më shumë vende pune në vitin 2023 në krahasim me çdo vit më parë në histori.
Po ashtu, kontributi i sektorit të prodhimit të brendshëm bruto të Shqipërisë arriti pothuajse në 565 miliard dollar vitin e kaluar, që ishte pothuajse 37% më shumë se niveli më i lartë i mëparshëm në 2019-ën. Zhvillimi i turizmit dha efekte pozitive edhe në punësim. Sipas raportit të Këshillit Botëror të Turizmit dhe Udhëtimit, vendet e punës të mbështetura nga sektori u rritën me më shumë se 10% në krahasim me 2019-ën me pothuajse 269.000, duke përfaqësuar 1 në 5 vende pune në Shqipëri. Ndërkohë, parashikimet janë që viti 2024 do të thyej këto rekorde. Këshilli Botëror i Turizmit dhe i Udhëtimit parashikon që prodhimi i brendshëm bruto do të vazhdojë të rritet në pothuajse 608.5 miliard dollar këtë vit, me gati 10.000 vende pune të reja. Në raport, theksohet se Shqipëria po vazhdon të thyej rekorde duke u pozicionuar si një nga destinacionet gjithnjë e më popullore turistike të Evropës. Me ndërtimin e aeroportit të Vlorës, qeveria po forcon përpjekjet për të tërhequr më shumë vizitorë ndërkombëtar, duke përfituar nga populariteti në rritje i vendit, fal trashëgimisë së pasur kulturore, peisazheve mahnitëse dhe çmimeve të përballueshme. Sipas parashikimeve të organit global të turizmit, ky sektor do të rrisë kontributin e tij vjetor në gati 749 miliard dollar deri në vitin 2034 dhe parashikohet të punësojë më shumë se 314.000 njerëz në të gjithë vendin. Dhe ishte gjithçka për Newsline, qëndroni në ABC News, më pas vjen Arlind Disa me special report, klikoni gjithashtu në abcnews.al për të informuar në korale lidhur me të gjitha zhvillimet nga vend, rajoni dhe bota dhe sintonizoni në radio 105 FM. Bashkëtepi këtu.